Fillojmë. Edi Rama nuk ka ndërmend të luftojë krimin organizuar, pasi ai është vetë krimi organizuar. Ai është trafikanti që mbolli Shqipërinë me kanabis dhe nuk u kap kurrë nga policia. Është i dënuari që drejton trafikun nga burgu dhe merr tendera e koncesione nga qeveria Ramës. Është kriminali që blen vota dhe kërcënon votues për Edi Ramën pa u ndëshkuar nga ligji. Pas Edmond Begos, miku trafikant të Taulant Ballës, Sajmir Tahiri është shembull tjetër i dështimit të Edi Ramës dhe i standardeve të dy fishta që ai i përdor. Në vend që të bëj qesharake policinë e shtetit, me operacionet sajuara keq, Edi Rama duhet lejoj policinë e tij të vendosë në shënjestër pasurinë e Sajmir Tahiri. Ish ministri i tij i brëndshëm, i cili ka hyrë në histori për kanabizimin e plot të Shqipërisë si askush tjetër në histori, është një nga subjektet ideale të ligjit propagandistik të Edi Ramës. Sajmir Tahiri akuzohet për trafik nga drejtësia, pra për trafik droge, bën një jetë luksoze me rrok shteti, hap biznese të reja, madje i sfiton të gjithë duke paguar $20,000 për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sondazhet tregojnë se shqiptarët nuk i besojnë Edi Ramës dhe e dinë se ashtu quajtur i ligji KQK-s është një akt tjetër propagande hipokrite për të mashtruar ata dhe ndërkombëtarët, të cilët i kërkojnë qeverisë luftë reale për krimin organizuar, për të nisur negociatat të anëtarësimit Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Edi Rama nuk ka ndërmend të luftojë krimin organizuar, pasi nuk e lejoj policinë e shtetit të sekuestroj pasurinë e trafikantit të drogës Edmond Bego. Mik i kriminelit të rrezikshëm Aldo Bare dhe mik i numrit 2 të Partisë Socialiste Taulant Balla. Njësoj ka vepruar edhe me Sajmir Tahirin, sepse Sajmir Tahiri e man peng Edi Ramën me gjithçka di për lidhjet e Edi Ramës me krimin e organizuar. Edi Rama ka ndërmend të bëj vetëm show propagandistik me një grup policës të keq përdorur dhe të tradhtuar në këto 6 vjet prej paktit të bashkëqeverisës së Edi Ramës me krimin e organizuar. Faleminderit.